tante. Nisën këmbana. Po se bën do ti? Ja, se mbaroj. Përshëndetje të gjithve. Përshëndetje. Sot do të bëjmë një challenge ku do të kalojmë ditën me 10 franga. Pra ne do të blejmë gjithçka që do të kalojmë ditën me këto ushqime, por nuk do t'i zgjedh unë, por do t'i zgjedhi. Do t'i zgjedh unë. Po. Dhe nuk e di Anxhi me çmimet si do jetë këtu në Zvicër, nuk e di çfarë do përzgjedhi, por Anxhi merri ke vetëm 10 franga. Ky është challenge-i jon. Tani shpenzoi në mënyrën më të mirë që të mos na lësh pa bukë sot. Ndërkohë që po shkojmë në market për të zgjedhur ushqime, dua t'ju tregoj Aiselin që ka prer flokët, ja preva unë, edhe i shkoj shumë. Një sqarim të vogël, 10 franga do t'i quajmë 10 euro, në mënyrë që të mos keq kuptohemi për ju që jeni Maqedoni Kosovë dhe më keni thënë që frangat dhe lekët nuk i kuptoni, kështu që 10 euro do jenë 10 franga dhe pse nuk janë fiks ashtu, por ne do t'i bëjmë me përafërsi. Tani sa po vendosë maska dhe do të hyjmë brenda që të shikojmë se çfarë do të zgjedhim për mëngjes drekë të darkë. Let's go. Let's go. E, këtë bëga tap. Të bën tap me alkohol. Këtë bashkë me fortë. Ta shumë bëra duar të kapë koshin që kam frekuar. Ta shumë kapë koshin edhe hajde zgjithë. Qa po shikon? Ato që janë këmër në parë janë. O i, po të janë shtrejnë, të puna të e sa. Ato janë 2 franka një. Po salat me topka të bardhë. Me mozzarella. Qa, mozzarella e në të? Po sa, e shiko sa është? E, jo, jo. A përsi 7 franka kjo? Jo, la. Po të sa vire të vëllarë, në që... Kime, s'ka në nëjë gjatë ta, një franka... Pse e le këta? Po jashtë që nga shumë. Sanduic, me e reska, gja e ti edhe rim gjithë ditë nuk pa bukë edhe... Po si me, e disa i bje me tonat kjo 7.000 lek një sanduic. Me 7.000 lek a ne shtymë tërë ditën edhe pime dhe kafe. A, kafe këtu arroje, është 5 franga nja. Ja, po në i bukë në i salat të marim. Bukë salat, ha, shiko në i salat. Shiko në i salat. Sa është, aj... Kjo është 4. Po, që kjo? Shiko, 2 rrypka i kam bërë nga këta. 4 franga, ja Allah, ja Allah. Ha, me se të ngelli bosh, koshi. Do blesh në një gjap. Që, do vdoj si për bukë, thot do duke. Ja, e gjitha. Nga këto. E për dhe 4, shumë po të blem 2, i bje 8 franga. Shiko, dhe lese, po kjo që thot 3, më duke se janë 2 këtu brenda. Shiko, kjo një e në 10. Po është me to, no? Ja, shiko, këtu janë dy, një, unë një atyrë. Sa dash këta është ti? Ja. Sa është ta? 2.50? 2.55. I bje nga... E marim për mëngjes. Për mëngjes? Ta unë një ti. E, ka salam, ka edhe kësho. Kjo është ta për të kryesur dhe, më të se... Nëjse. E, do ta marrësh ata? E, ku, do ta marim të? Mere, tjeti. Unë nuk e ti, unë zdo të them asja, unë vetë mere do them se duhet ta bësh ti sfidë. A me se nga zilë ka hajte? Mere, hajte. Tani pse e le? Ku dhe me kjo dhe? Kjo ka që këtë qatë nga bëjnë? Ka prosciutto, më duke dalë dhe ta shikojnë pak. Ka prosciutto, rasi prosciutto. Se qka një... Salcë. Si salcë, të shu se vija duka përbërgojnë. E mirë mirë lere. Nuk kjo, nuk e marri. Më të rajime shumë të ka një ose. Një, një dhe marri dhe tjitër. Në lëngjit nuk zjo dhe gja. Ka të amita dhe vogla, nuk ka këtu. Amita? Mi, e, hajde të kontrollojmë. Ashtë amita i themin, e për pare të shime Elina. Hajde kontrollojmë. Marim banane për në darësë? Merë. Ja kjo është, një ka dhe e trasë. Vetëm një do hamë. Po një e dhe një dyja, dhe kjo pas ka 5.000. Sa vajti bananja? Gjusëm euro. Këta me marë. Kjo do marrësh, është kos fruta është ai. Kush? Kos bio, kjo është 1.20, nuk është shumë. Këtë do marrim, për në darku, që të kalem darku me të, më jajnë përsesht të dhja dhe të marrë. Përsesht, duhet dhe buk të blesh, po për përsesht. Duhet dhe buk të marrim, në shumë. Okej. Okay. Që shi, bëgam vetë në të këtë? Po sa jam ma fishet?
A përsisht 6 euro. Ha, i marrim. 1 mili ka një mafishë, ti qa do? Qërë do tani? Qërë do zhjitë? Po këto, po si meren këto, me dorë meren apo këto? Jo, ja meri këto si gërsharë këto. Jo, ma, apo nuk si, jo, në shtu. Më baj që këmami që më të më të më Po këtë duash merë. Ja këtë me falë, apo. Shiko, këtë të gjatë me ta ahun. Që të ngopesh? Ba me, të parim, më të jetë përvej, ma. Ha. Jo, ma, o dilja të dalqin. Jo, ndrova mendje dhe atë të dytë të që ka me fyrë. Ashtu. Okej, okay, ti vendosim këto. Deri tani kemi marr këto produkte. Si mëngjes dhe... francez më duket se. Mëngjes francez. Ta kishim bër një mëngjes. Ai që të vrisë stomakun. Ta kishim bër një mëngjes me fasule më mirë. Ëh, jo me fasule me fresh. Tani çfarë po kërkon? Ju marrim një pizzë tash, ta bëjmë sipër drekë. Pizza ose po janë nga 7 franga një herë, mund të gjesh, shiko, është një pizzë shumë e lirë këtu. Po, nuk do t'ja tregoj ku është. Gjita, gjita. Ja, Brix, Garanti, Pizza, Margherita. Ta shikoni vetë çmimin që janë 1 frangë gjys, pra as 2 euro dhe sa janë 2 pizza. Janë 2 pizza, 2 e 300 tot. 300 gram një pizza. Ja, pra këto janë 2 pizza. Dhe është fiks për ne. Pra edhe për darkë në pizzën tjetër. Po mund ta bëjmë në qoftë se s'do kemi lek. Po mendoj që do na dalin se kjo që ka shumë e lirë. Unë e dija, shoqëre gjete. Ndërkohë që pizzat e tjera mund të shikoni sa shtrenjtë janë, nga 7, nga 11. Kështu që ja dole Miranxhi, bravo. Pasi ti përzgjedhim ushqimet, do shkojmë te kasa dhe nëse do kemi më shumë do t'i lëmë, nëse kemi më pak, që s'besoj të kemi më pak, do zgjedhim ushqimet të tjera, por kemi akoma për të zgjedhur. Anxhi, ja ku ke një afërsisht si Amita. E ja këtë do marrim. Po të marrim të mol dot. Po more kroasan, si do? Jo, jo. Qa do marrim? Patatina, me patatina për mbas dite. E, ja do marrim të për mbas dite. O, që që, të 4 franga e në to marrim? E shë 4 franga i patatina. O, për të pire, që do pire në dhe apo? Nuk dali. I lem patatina si opcion. O, a sa është me marrë dhe? Ajo është 7. 7? Që që, ajë me 5 leke në ndenë kanë dhe? Jo, jo, unë nuk jam për në Zvicër. Risemi në Shqipëri. Risemi në Lëndë. Edhe këto si Amita janë. E marrim nga një këshu, një me fruta, një... A, po të shumë nga 4 një, në? Kjo është 4, si do, të dyan nga një? Po të ti pije në tapë, kënë të apin në shishe. Shiko, shiko, po të japë një ndim, se ke disa opcione këtu që janë super të lira, këshu që mund të shikosh. Super të lira, po që mund të lira. Atëherë, Anxhi zgjodhi këto si Amita të vogla, janë lëngje frutash për fëmijë. Dhe dy të tilla mund të shkojnë 1 frangë, kështu që 1 frangë e paktën. Ka dhe pemolle, mund të marrësh edhe pemolle. Jo, jo, unë dua me ananas, edhe me portokall. Okej, okay, merri ashtu. Ti beçar do? Edhe unë ashtu. Ti e do. Okej. Okay. Ah, 1 sekond. Ha. Vjen ata më të mëdha janë. Ti ata marrin kështu. Merri ashtu, një ashtu, unë atë dua, atë tjetrën. Kjo sot vitamin bombë vitaminash. Po, është për fëmijë, duhet të jetë e mirë ajo. Dhe të zhvon që kësua dhejmë të se, jo, mirëshe. Nuk ka gjëra të skaduar aktë. Pa lala, të në nga nëri, të zakonisht pas i pime, i zhvon kësua dhejmë të. Erdhëm në kolat, motra, unë jam e regjit, dhe më bësh shumë dame, dhe më shtosh kile. Po mirë, hajde bëjmë qik dhalë nga kosi që morë, në. Pizza me dhe. Po e që ashtë e mund të një pizza me kola pjesë. Shko të zështë ide e ke gjelë bëjmë dhalë, gjithë se vazhdo e ke ti në dorë. Do të në ngordi fare. Shko tani. Ju do ma falli mua në këto sfida, sepse zjetë anëci dhe unë jam e detyruar që t'ja plotë përë. Kështë është kjo? Po mirë, se kjo është më shumë atë. Po mirë, këte që është më e vogël. A që në delë të bërë? Tani, kë kola do marrësh, atë më të madhen apo këtë më të vogël? Nuk do marrë originale, si ka marrë në delë. Nuk kemë mësuar ne me këto zero, që janë këto. Ok, ishi e në originale, është edhe me shishme ajo, këshu që shkojmë. Më të rajmë, bandot me. Po të shnime. Ta mbaj unë. Jo, jo. Po na mbaj vetë nga nonte marrën në rrugës. Po të marrim një kishën në për të gërmitur në një pjesë tjetër vogël në një. Në një kikirike. Piedi. Si thua ja këto? Çfarë? Ato janë 5 franga. Po bën me skaq shumë ato 100 gram që janë ja këto, të vogla. Sa janë? Ato janë 7.
Po të shkë më në bëjtë shumë. Kom gjas me bio, këtë në të kam bio. Ne po jam bio. Ja, ma, ma, që të marim? O, të t'jap një ide. Mund të marrësh ndonjë çokoladë. Apo jo. Apo si ke qef. Tani erdhe në Zvicër dhe mos marrësh çokoladë për sfidë, nuk e di. Vetëm po mos i kesh qef. Po ja, kjo që është e Zvicrës për shembull, kjo që ka 4.25, çfarë? 5 franga një. E po, nuk duhet ta zgjedhësh lint. Shikon ndonjë gjë tjetër. Çfarë të shikoj unë? Se di, ti e ke në dorë. Duhet të gjesh të lira, ti e ke pjesën më të vështirë. Marrim me vafer atë. Po që një vafer e që nga shtenë? Jalla... Ja, kjo, qarë janë këto? Qa është jamë? Jo, është katra, përësishtë. Ja, të më duke se gjitha. Qërë do përshë, dhe marrë apo dhe e lesh? Kjo është me e lirë, ja. Kjo është një gja gjithë, kjo është një e për vitë, po sa i vazhdojnë shumë të shtenë këta. Ha, ti e di. Të të lirën do marrë në shqiptarë si gjithë mamë. Okej, okay, mere. Shkollat me qumë është. Çokoladë me qumës. Fute në kosh. Milch light. Pa si faj sa po të një. Vese për mëngjes. E me po shikoj këshu, s'ka këshu vese të apër, të marrim 3-4 kokra. 3-4 kokra s'ka. Ose të marrim 2, një unë një ti. Ja, janë 4, po janë 4 franga këto. Në kutime. Po qarë, ku që ka pjellë këto që janë 4 franga? Pula. Êshtë me floriria pula. Që ka bërë këto. Do e që është si opcion vezët. Që ka të shtojnë të? Ja, janë gjash vezë, këtu gjash franga. Vaj me të pysu, mos ka këshu me pikerin e shësitin. Ja, me pikerin ku ja. Jo këshu, jo, këtu që në paketuar dhe pikerin që marim ne janë ne. Jo, jo, nuk ka. E pësë është ekonomik, jo. Okej. Dhe shikosh në perim, dojnë që tjetër. Të shë të shikojme. Ngele. Një mango kësa që i thonë, për dojnë të shtrejnë të atë. Shikojmë dhe një fruta, i shkojmë. Ja ku janë mangot. Është 1.70 një mango. Mund të lesh kolan e të marrësh mango, apo nuk të pëlqen si ide. Pastaj me çfarë do ta hash picën? Me ujë. Jo me ja s'm pëlqen kjo mango. Lere. Bulla, bënë një sallatë me domate më. Salat me domate, i ke 4 franga kilen. Do që të marrësh vetëm një? E, 2 domate për shembull. 2 domate jo, bëj një 2 franga e gjys. Sa e mirë duket ajo? Po ka provë kokun. Shikoj një specat, se mos të pëlqen specat. 4 euro. Ki, ja, jo, jo. 4 euro janë pak se ka dhe 10, po janë ai sektori tjetër. Çi do këto? Domate dhe isha dhe kastraveca. Kuj ka kastraveca? Kastraveca, ja ku i kanë. Është një frangë një kastraveca. Jo, në dalë ka salata shtrejnë. Jo, jo, nuk në. Okej, okay. Vazhëm që kom në gjithë tjetër. Dorim pa salatësot. Rukola është. Kjo sështë e shtrejnë, mirë është. Mirë që në ka të. Po puna që të dojë gjëra tjera. E, s'mund të ashtë ashtu, duhet të shtosh tjath, vaj, sfida është që... Parmigjana të ishtë nësi. E parmigjani është i shtrej, nuk e blem dot. Barja. Sa të ditem unë kësaj me të mund të marve, sa të ditem që? Gryse. Gryse, shti unë gryse i ka? Gryse do më të më përshëndetje. E me motra. Po qaj motra në gjeli pita në dorë? Pse? Po ishte gjithë të merojnë qese. E qaj me në? Ngelim pa bler qese, kështu që dhe mbajmë në dorë. Po faturën, ma e pak faturën. Të jemi transparent, shikojni që kanë bërë. 10.10. Pra, jemi okej, okay, kemi shpenzuar vetëm 10 franga, pra 10 euro. Dhe tani, bëjmë gati që të hamë në qese. Tani, në nëzin që ka dhe? Ka. Disfektu? Tani do disfrutojmë që duar, se nga griu për bukë. Të shtyqim dhe maska. Edhe do ham... Që robe që me? Tërcenet ma do më dodhin.
Okej. Okay. Dispetëm duart, edhe në atua e qërdam për mëngjes. A me thana o dhe shupullar sytë. Me qëra fjalla këtë çantën që e bleu motra, ma fali mua se nuk i pëlqente. A shumë e madhe për mua. A ti se di se më duka që e vogël. Nejse. Tani. Kush ishte ajo që ishte me fryrë, atë doha unë. Nuk është që kjo e dyta. I mere këta. Vetëm për të ngrënë kemi marrë për mëngjes. Ja, jo, kemi marrë dhe këshu, të të madhen e kam unë. Të të voglën këti se kjo është 50 me vogël se unë. Shumë i mirë kë. Edhe... Të kopjo hafë. A i si vida më tja? Bëm një sfit kusha e para. Nuk të kalë të gjithë e shëtë. Që ka i mirë? Edhe kjo ime është mëndon. Ne po vazhdojmë të hamë mëngjesin, ndërkohë që do të shihemi pak më vonë, t'ju tregojmë se çfarë do përgatisim për treg dhe për darkë. Nuk po ja u tregojmë që tani, ju pak a shumë i pat ushqimet, por se çfarë do bëjmë dhe se ku do shkojmë, qëndroni këtu sepse kemi një plan të bukur në mendje. Ja dhe pizzat janë gati, tani do t'i pjekim. Pizza është gati, me si po presim që ta hamë, edhe do i tregoj Anci që jo gjithmonë da në shtëpi, do dalim dhe në natyrë të hamë, gjë që kësaj duket pak çudi, por kështu është Zvicra dhe të premtoj që do kënaqesh. Këtu kemi drekën, edhe këtu jemi në një vend shumë të bukur që Anci nuk e ka parë, por unë vi shpesh, kështu që të ftoj ta shikosh sa shumë bukur. Ja ti shikon. Para se të hamë buk, e po mjame vetëm u rëtullon. Më përqejë shumë, Po i bënja dy foto Anxit për një Instagram. You look like a princess. Po, duke është një princesh gangsta. Hajde ikim. Atër nga njëra pjesë, është kjo si kështjel, dhe nga ana tjetër, kemi dhe liçenin, që na duke si kur jemi në Pogradec. Si të duket mutrat në gjam pak me Pogradecin? Mi. Po në gjamë pak diku, me e pisa e dridloni dhe në nga. Po, shiko pak aty mjelma, të është fiksin po gradec. Tu i dhe bukë në vektyre? Jo, nuk lejohet. Lejohet? Jo. A e po se janë kajtë. Tani do bëjmë gati, këtu kemi pizzat, këtu kemi kola dhe në bëftë të mirë. Ja për vejtë e no. Shko sa më shtiri mua, shko sa ka shtem për vejtë. E mi mjarë dhe të vejtë. E pak? Kise e me ditë, bëndaj unë. Bëllë, bëllë. Êshtë shumë e shishme, po të shionë. Po të të se duhet a shpet e shpet e gjithë. Po e mbarua da nga të një. Jo. Ti dash që do am 10 euro të dyja për gjysë. Unë jam më e madhe, një do më jam. Mirë, do ta jam. Pasi i tregova motrës vendin këtu, që është shumë i bukur, e keni parë dhe ju gjithashtu. Tani është mbas dite dhe për mbas dite na mbetet që të ham këtu çokoladën. Dua të them që dreka na shoj shumë. Ha të më shoj. Te vera. Ende e shoj këtu era. Dhe që mua më relaksojn shumë dhe këto dallgët, kjo zhurma e dallgëve. Po hape tani, hape. Na më se durohet. Hape se di. Po
Po ngopëm ne pse? Unë jam fëmija i parë, do ta unë. Shumë e shishme. Më lënë që këta marë në Shqipëri. Do t'a paketoj, do t'a marë shumë. Do marë në Gjëpanda. Ne po vazhëm të amë çokoladën, basë do bëjmë dhe një ecje dhe do ikim në shtëpi sepse do të shihemi për darkë. Ja ku jemi në vaktin e darkës dhe tani do të ham kos edhe banane. Apo do të pim? Si e shajt apo pjetë? Po do t'i ham dhe t'aqi. Do t'i ham, okej. Okay. Ta shikos edhe hajt edhe pjetë shajt apo. Për jo t'a ham. Unë jam në dilemë, nuk e di hajt apo pjetë, po do t'a ham me banane. Atër, për t'ja u bërë të ditur se sa kushtoj darka, 1 euro i gjysëm kosi dhe gjysëm euro banane, 2 euro të gjitha. Kështu plotësojt 10 euro fix bashkë me vaktet e tjera që ja u kam treguar, me shkrim poshtë se cilin vakt. Kështu që së në lerit e tjetër vetëm se të hedhim kosi. Për që mos me edhësh më pak. Jo, jo. Dhe banane, gjysëm banane unë, gjysëm banane ti. Ma e? Ma e pak të ikën? Në sekund të marrë një fund me time, në? Do me lesh në pritje. Okej, okay. Ndërkoj që Anzi po bën gati kosin me banane, dua t'ju falenderoj pa fund për 35.000 ndjekës. Jemi bërë një familje shumë e madhe, kështu që ju falenderojnë ka zemra. Do bësh një falenderim për ti me qënë se me kapi 35k bash. Shumë falenderit. Dhe bëni mashallah në e se mërë një mësush. Në qënë se një dira këtë pikë të videos, bërni një zemër të kuqe, sepse dua që të mbushet i gjithë YouTube-i me zemrat kuqe për 35k. Ndërkoj që po brigati dhe unë këtë banane. Duke dhe si ushqim bebesh, se atë e po anë kështë vejgjit, kosën banane. Nëse. E bërë e përshesh. Ta një përshesh u e kjo. Me, bërë e mosaqin nga banane. E dini pse po qesh? Se motra ime është një tip shumë ndryshe nga unë, jemi ekstremisht të ndryshme. Dhe e kam bërë që taj kos me banane. E ja, bëni me motrë. Ta një është duke më talur mua. Mos më imito. Ka një shie. Super. Ka një shie super. Ndërkoj që ne jemi duke ngrënë darkën, dua t'ju them që video mbaron këtu, mos harroni të lini një like, sepse në qoftë se shkojmë mbi 2000 like, do të kemi një sfidë tjetër së bashku, kështu që shkoj me like dhe bashkë do të shihemi në video në radhës. Do bësh mirë pafshim apo? Qa do atë i skama? Nësë më skambejnë në një qitë.